Përshëndetje nxënës, sot do të flasim për operatorët që përdoren në gjuhën e programimit të Visual Basic. Konkretisht ne do të shohim sot operatorët aritmetik. Çfarë janë operatorët aritmetik? Siç kemi thënë, gjuha e programimit Visual Basic e integruar në programet e paketës së Microsoft Office, konkretisht në programin e Excelit, na ndihmon që të shkruajmë nëpërmjet kodeve zhvillime të ndryshme apo deklarime të dhënash apo formula të cilat ne mund edhe t'i ruajmë dhe t'i përdorim për punime të tjera të mëvonshme. Gjithashtu na vjen në punë dhe në ndihmë edhe operatorët. Konkretisht, sot do të flasim për operatorët aritmetik, të cilët edhe nga vetë emërtimi kuptohet që na ndihmojnë për të krijuar kode të cilat na ndihmojnë me veprimet matematikore. Konkretisht, vlerat numerike që ne vendosim në kodin e shkruar mund të kryejnë edhe veprime matematikore, të cilat janë mbledhje, zbritje, shumëzim, pjestim apo veprime eksponenciale, pra ngritja në fuqi e numrave, të cilat normalisht përdoren në llogaritje të llojeve të ndryshme. Këto operator juve në ndihmë sidomos në lëndën për shembull të matematikës, duke përdorur pikërisht kodet përkatëse me operatorët që ne do t'i shohim një nga një për të ndihmuar në zhvillimin e detyrave të ndryshme. Dhe një nga operatorët e tjerë është operatori modul. Në këtë operator ne do të kemi mundësinë të lejojmë kodet që të bëjmë pjestimin e numrave dhe në fund të na tregojnë mbetjen nëse ka apo jo pasi pjestohen pikërisht numrat, pra vlerat numerike që ne kemi deklaruar nëpërmjet variablave të integruara në kod. Siç kemi parë më herët, variablat janë të llojeve të ndryshme dhe pikërisht variabla integer apo double do të na vinë shumë në ndihmë gjatë shkrimit të kodeve me operatorët aritmetik. Pikërisht sepse këto variabla na lejojnë që të mbajnë dhe të deklarojmë vlera numerike që kanë të bëjnë me numra të plot apo edhe me numra me presje. Kjo është logoja që na identifikon punimin me operatorët përkatës aritmetik të integruara në faqen e Excelit dhe këto janë vetëm ikonat apo logot që na bëjnë një njohje fillestare pikërisht me operatorët e mbledhjes, të zbritjes, të shumëzimit, pjestimit, vendosja e përqindjes apo dhe ngritja në fuqi apo operatorët eksponencial. Shohim së pari operatorin e mbledhjes. Nëse ndjekim komandat përkatëse në faqen e punës në VBA, ne mund të bëjmë një kod të thjeshtë i cili na lejon që vlerat të cilat i kemi deklaruar nëpërmjet variablit integer për ndryshoren ose për variablin x dhe y, të lejojmë që ato të mblidhen kur të kalojmë në variablin e tretë z. Dhe shohim se kemi vendosur që z është i barabartë me, më falni, këtu ka një korrigjim të vogël, pra është x plus y, dhe ne pasi të ekzekutojmë kodin që kemi vendosur, do të na shfaqet pikërisht shuma e dy vlerave që ne kemi zgjedhur për dy variablat e para që janë x dhe y, pra duke përdoru pikërisht operatorin e mbledhjes. Dhe si që thamë, pasi kemi shkruar kodin, në makro, ne vezgjedhim dhe emërtimin e materialit që jemi duke koduar, duke i vendosur thjesht emërtimin operatorët, pasi bëjmë komandën run, pra ekzekutimin e kodit që kemi shkruar në programin përkatës, ne do të shohim se use formi, pra formulari që sapo kemi shkruar, do të marri pikërisht vlerën 5, duke qënë se vlerat e dy variableve që ne vendosëm ishin 2 dhe 3. Vet operatori bëri veprimin matematikor dhe nxori përfundimin përkatës. Operatori i shumëzimit. Sigurisht, në të njëjtën mënyrë veprojnë të gjithë operatorët, pra ne vendosim të dhënat dhe vet kodi që ne kemi shkruar nëpërmjet operatorëve do të ekzekutojë veprimin përkatës. Kemi shkruar të gjithë kodin përkatës ku kemi deklaruar se vlera e A është me numrin 12, vlera e B është me numrin 2, ndërkohë që në variablin C ne kemi shumëzimin e këtyre dy variablave të para, pra të variablit A dhe të variablit B, duke ndjekur kodin përkatës. Në fund të ekzekutimit ne do të marrim rezultatin e shumëzimit të dy numrave që kemi zgjedhur. Kemi zgjedhur dhe një formulë të gatshme. Besoj se të gjithë ju e dini që në fillim apo dhe në fund të vitit shkollor, pasi merren dhe maten përkatësisht gjatësia dhe pesha juaj, bëhet e mundur llogaritja e BMI, që
të kemi më të lehtë llogaritjen e BM-i, për shembull për të gjithë klasën, për të mos bërë llogaritjen më vete për secilin prej nxënësve, neve përdorim pikërisht këtë gjuhë programimi, duke përdorur operatorët përkatës dhe vendosim formulën e cila në lejon që në fund të llogarisim BM-in përkatëse të çdo individi, pra të çdo nxënësi klase, në mënyrë të tillë, duke vendosur të dhënat përkatëse, siç e shikoni, kemi vendosjen e gjatësisë, vendosjen e peshës së çdo individi dhe formula ruhet e gatshme në kodet përkatëse. Siç e shikoni, pra, kemi shkoputur imazhin nga shkrimi i kodit në faqen e punës në VBA, duke vendosur të dhënat përkatëse të gjatësisë, të peshës dhe më pas kemi shënuar formulën përkatëse të BM-is, e cila automatikisht ekzekutohet nga programi dhe nxjerr përfundimet pas çdo të dhënë që ne kemi vendosur në të. Ndërkohë, siç e shohim, kemi dhe vazhdimin e shkrimit të një kodi tjetër, siç është operatori i modulit, dhe në rastin apo në shembullin që ne kemi marrë, kemi zgjedhur dy numra. Kemi zgjedhur numrin 12 dhe numrin 5, që do të thotë se numri 12 dhe 5 do të pjestohen me njëri tjetrin. Siç thamë në fillim, ky operator na lejon që të bëhet pjestimi numrave dhe në fund ai të tregoj mbetjen nëse rezulton të jetë e tillë. Në fund të ekzekutimit, ashtu siç e dim nga veprimi i pjestimit të numrit 12 me numrin 5, ne do të marrim numrin 2. Pra, ekzekutimi këtij operatori do të na japë vetëm vlerën 2, pavarësisht se sa është numri që del nga pjestimi i numrave që ne kemi zgjedhur. Kjo ishte njëja fillestare me operatorët aritmetik në gjuhën e programimit të VBA. Do të dëgjohemi dhe në leksionet të tjera bashkë. Ju falenderoj.